ndalim tek shifrat sepse kriteri i shifrave, në parim është më shumë në atë frymën, po themi që nuk mund të jetë e përcaktuar, se tash kjo është mendim personal. Kurani e përcakton? Besoj, më fal. Kurani nuk e përcakton. Kjo është mendim. Kurani në parim i frymëzon njerëzit që mos t'i druhen varfërisë së fëmijëve. Pra, varfërisë, se erë fëmia dhe do të varfërojë, jo. Pra, koncepti Kurani flet në parim që thot, edhe dhe thot që nga fëmijët çdo prind sa herë që t'i vinë një fëmijë tjetër i lumtur dhe mos tentoj të bëj një mekanizma si mos të kem fëmijë dhe si t'i vras pa me lind. Abort. Pra, sepse kur e mal, aborti, për aborti. Ashtu, edhe aborti, është për shembull, ka shku, është nga kjo mentalitet, e që mos ke, mos të, që dim, fal, aborti në më që është mëkati më i madh, që ti t'ja mohosh të drejtën, a ke ardhur vetë në këtë botë? Ti vet ke ardhur në këtë botë. Mirë kesh, me ato peripeci që kanë këtë botë. Po mi shtën drejt ti janë zgjedhur ti të vish, e kanë zgjedhur të tjerë të cilin ty nje. Një sekond. As të tjerët se kjo në fund është dhurat, se mund dun shumë shifte që sjellin fëmijë, po nuk sjellin dot. Sa bort, pra, pastaj sjell edhe këtë të drejtën e zgjedhjes. Edhe, më fal, edhe një detaj. Edhe ardhja e fëmijëve, nuk është po themi që është se është dhe ky koncepti që e kanë sjell prindrit. Më fal, kanë sjell prindrit. Prindrit janë sebeb. Po prindit nuk janë sebepi definitiv për marrën këtë botë, sepse ka prind pa fund që nuk sjell fëmijë. Unë do të përmend këtu një rast, po themi, mbi 12 fëmijë këtu në vendin tonë. Kush? Mbi 12. Na tregon pak. Është një rast realisht që është dhe po para sa të them këtë rastin, dëshiroj të them një, po them një apostulat. Çë do të thotë? Një fëmijë i begat, po themi, një fëmijë ose sa do fëmijë po qenë të begat, të dobishëm, janë pak. Normal. Sa do që tjetë numri, po qenë fëmijë të dobishëm, të edukuum, të sjellshëm, sa do që tjetë numri, janë pak.